Dy ditë pas vrasjes së Edmond Papës në Tiranë, ekspertët kriminalist kanë krijuar identikitin e autorit të dyshuar, referuar pamjeve të kamerave të sigurisë, por edhe dëshmive në zonë. Autori është person me trup mesatar, rreth 30 vjeç, ndërsa mban të veshur një xhupë të zi me kapuç, pantallona të erta dhe atlete me gomë të bardhë. Por për shkak se në zonë ku ndodhi vrasja ka një numër të vogël të kamerave të sigurisë, hetuesit e kanë të pamundur deri në këtë fazë ta identifikojnë atë. Nga ana tjetër, ata kanë dyshime se autori mund të ketë ndjekur 49 vjeçarin për disa ditë. Burime nga policia bëjnë me dije se atentatori mund të jetë vënë në dieni për udhëtimin e Papës në Tiranë nga ndonjë afërm i viktimës. Deri më tani grupi i hetimor i ngritur për zbardhjen e kësaj ngjarje nuk është ndihmuar as nga dëshmitë e personave të shoqëruar, por as edhe familjarë të viktimës. Nga të dhënat e mbledhura deri më tani, dyshimet kryesore janë se Papa mund të jetë përfshirë në aktivitete të palishme në Britaninë e Madhe dhe në Greqi. 49 vjeçari jetonte në Sarand, atje ku zotronte edhe një hotel, ndërsa në Tiranë kishte mbritur për të shoqëruar nënën e tij në spital për shkak të problemeve shëndetësore.